në lidhje me dhunën që është ushtruar nga policia e shtetit në ambientet e fakulteteve ndaj studentëve. Shumë në fakt më kam pyetur që pse neve si Komision Edukimi po ftojmë ministrin e brendshëm në një dëgjes, por në fakt ajo ngjarje që ka ndodhur, dhuna e ushtruar ndaj studentëve brenda ambienteve universitare, është një dhunë në fakt e paprecedent dhe ndaj një tër pyetjesh janë ngritur një shqetësim shumë i madh, është ngritur nga ne si deputet, nga prindër të shumët, unë ka marrë mesaje të shumëta, sa po është njoftuar dëgjesa me ministrin e brendshëm, nga prindër të studentëve që janë dhunuar nga policia e shtetit brenda ambienteve të universitetit. Pra, unë për të orientuar paka shumë edhe informacionin që ministri do të na japi, do doja që në lidhje me dhunën e ushtruar e denoncuar fillimisht nga studentët më datën 10 janar, po ka pasur dhe arrestime shoqërime të studentëve edhe në datë 8 janar, vetëm sepse i vunë zinxhirin dyerve të një fakulteti. Po do doja të dija që kush e ka dhënë urdhrin për të ndërhyrë? Mbi ç'bazë është dhënë urdhri? Cili është neni që ju keni zbatuar, qofti ligjit për policinë, por edhe ligjin për arsimin e lartë? A keni dhënë ju personalisht urdrin, a keni qënë ju në kontakte me policët që i kanë zbatuar, apo kush është zinxhiri që kanë ndjekur urdhre, deris në zbatimin e ti? Por mbasi është denoncuar, mbasi është bërë publik nga vetë studentët, a është analizuar ky incident nga ana juaj, nga policia pra? A është bërë raport mbi këtë ngjarje? A janë marrë masa ndërshkimore ndaj ekzekutuesve të urdhrit? Nëse është shkelur ligji, atëherë duhet ishte marrë, mendoj unë. Pra, a u gjet kush e ka dhënë urdhrin dhe kush është përgjegjësi? A janë trajnuar policët tuaj për të drejtat e protestuesve, për të drejtat e studentëve, për të drejtat e qytetarëve? A e dini ju që e drejta për të protestuar, pra, është një drejt kushtetuese e çdo qytetari dhe policia duhet të jetë në çdo protest, të çdo lloj forme, për mbarvajtjen, për siguruar mbarvajtjen, dhe jo për të ndërhyrë dhunshëm? A ka pasur në dijenin time urdhri zbatohet kur ka njoftim në sallën operative, që brenda ambienteve po kryhet pra një vepër, po konsumohet një vepër penale, apo kur bëhet një kërkesë me shkrim nga titullari që është edhe rektori i universitetit? Pra, a ka pasur, a ka ndodhur njëra prej këtyre dy rasteve, nëse ka pasur një njoftim në sallën operative, apo jo, ju keni pasur paraprakisht një kërkesë me shkrim të argumentuar, të justifikuar nga titullari i universitetit? Unë kaq kisha sa për të ju orientuar, besoj unë kam bledur edhe disa prej shqetësimeve, po e nis me këto për t'ju dhënë fjallën juve, dhe ju lutem do doja shumë që të përqëndrohemi në përgjigjet e pytjeve që unë parashtrova, dhe pastaj të vazhdojmë me shqetësimet dhe me përgjigjet nga ana juaj të shqetësimeve të deputetëve. Faleminderit. Mirë, dhe faleminderit zonja kryetare, të nderuar deputet. Është kënaqësi e veçantë që jam sot para një grupi të kaq të nderuar deputetësh. Është hera e parë që përballem me një grup deputetësh. Por përpara se të filloj diskutimin, desha të sqarohem pak për nenin të cilit ju jeni referuar, zonja kryetare, dhe deputetët e nderuar për të më thirrur këtu. Pra, cilit nen të rregullores apo të kushtetutës i jeni referuar, në mënyrë që dhunë të orientohem në bazë të qëllimit. Falë. Pra, mbi... Pse ju keni ardhur sot këtu? Cilit nen të kushtetutës apo të rregullores jeni referuar?
Po keni në shkresën që ju kam dërguar, para dhoma kam përshtypjen duhet t'ja u kishte relatuar, sqaruar. E keni në shkresë, më falni. Jo, a mund të më thoni dhe mund të më citoni dhe nenin? Më falni, ju kemi pasur një komunikim, unë, personalisht, me fillimisht me paradhomën tuaj, sepse kështu ishte edhe përgjigja e emailit. Paradhoma njoftonte që ministri nuk e ndryshonte dot agjendën. Unë kam kthyer përgjigje zyrtare duke cituar nenin e rregullores, nenin e rregullores dhe nenin e kushtetutës, për të cilin juve jeni të detyruar si titullar ekzekutivi për të ardhur në komision, nëse juve nuk e keni kuptuar apo nuk ja u kanë referuar, unë pyetjen tuaj realisht nuk e kuptoj, asnjë ministër nuk e ka bërë deri tani. Unë prapë mund t'ja u citoj shpesën, nëse nuk e keni lexuar, mund t'ja u citoj nenin 36 dhe mund të t'ju citoj dhe nenin 80 të kushtetutës, të dyja bashkë nëse doni. Mund të t'ja u lexoj, doni t'ja u lexoj, që t'kuptoni sepse jeni këtu. Jo, jo. Po jo, pra nuk ja pas kanë sqaruar, të lutem, mund t'ja u sqaroj, t'ja u lexoj. Jo, nenin e kushtetutës? E kam nenin këtu për para. Desha djetë më thonë, ju pyta vetëm nenin, më thonë cilin nen keni referuar për të më thiru këtu. Atëherë, juve keni dhe... Falë, zonja kryetare. Ka që teshti... Në regu. Atëherë... Falë, zonja kryetare. Juve, një sekundë, të lutëm. Zoti ministër, je e tyru për ti për dhe... Të lutem. Pyetjeve tona jo ne. Juve, jo, jo, s'ka gjë, s'ka gjë. Do të thotë, jo, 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 ose si ministrin de facto për procedurë. Kjo është media e Komisionit të Edukimit dhe Mjeteve të Informimit Publik. Zoti Noga jeni ftuar ta këtë bënë një ministër pyetje ku ka nuk mund të merrni fjalë. Është të kështu që deri. Na lejnë të vazhdojmë mbledhjen. Na lejnë. Po po jeni zoti ministër, jeni pjesë deputet, patjetër ju lutem. Ju jep rregulloria që ta dishu që mos është. Ju lutem, kushtetutën ju lutem Flamur, pak qetësi që ti shpjegojmë. Gazit, lutem, më jep nenin e rregullores dhe nenin e kushtetutës këtu. Jo, kërkova jo, do t'ja dorëzoj ministrit. Në qoftë se të lutem. Atëherë, i kam nenin këtu. Juve duhet ta kishit kuptuar para se të vinit. Para se të vinit. Ai banat, lutem, më shpa kuptim kjo. Asnjëna asnjë gjë të kthej përgjigje për lutem. Më lini se tani t'ja shpjegojmë, s'ka problem, është i ri. Është ministër i ri, po ju lutem tashti, është ministër i ri, mbase nuk e ka kuptuar që jemi, të lutem, vetëm se nuk e mbaroj dot, me qënë se është ministër i ri, mbase nuk e ka kuptuar që ka detyrim të përgjigjet jo vetëm para e prorit, pra jo vetëm para kryeministrit, ato mund të bëni privatisht, por, ju lutem mos më të dhjene. Jo, jo, do të dhjene sepse, jo, jo, ju pyta dhe një gjë, tash më thuj nenin cilin ke thiru. Po ju shpjegoj, pra ju lutem, tani juve ju mbajnë për një njeri me etik, dhe të kulturuar, tani nuk po të regoni etik, mos më ndërhyni. Ju më përgjigjet, unë s'kam nevoj përgjigjet tjetë tani, tani më gati të përgjigjem unë. A mundem, një sekundë, lutem, po më lënit ju përgjigjem. Atëherë, juve duhet ta kishit kuptuar dhe nuk duhet ta kishit bërë atë pyetje. E kuptova. Nuk duhet ta kishit bërë atë pyetje, ose duhet ta kishim sqaruar neve në komunikimin ton para se juve të vinit. Ajo që mua më shqetëson është që ju jo vetëm nuk e pas keni lexuar dhe kuptuar para se të vinit këtu. Nuk e kuptoj arsyen. Por, dua ta shpjegoj me faktin që jeni ministër i ri në detyrë, nuk, mbase nuk e keni të qartë që nuk raportohet vetëm para kryeministrit, sepse ju nuk jeni ministër privat, pavarësisht se nuk jeni as deputet, nuk jeni as socialist, dhe mbase nuk e ndjeni për përgjegjësi. Ma keni thirrur për të thënë këtë gjëra. Ja, ja, ato rregullore do të bëhen. Jo, jo, këtë po them. Mbase nuk e shihni. Mbase, për më lejo të mbaroj, mbase nuk e kishit kuptuar që juve duhet të raportoni para parlamentit. E ka kushtetuta, e ka kushtetuta, është detyrim kushtetues. Ndaj, pyetja juaj është e pavon, me gjitha të unë për ju sqaroj, e keni detyrim kushtetues dhe bazuar në nene 32, 36 dhe 102 të regulores, juve jeni këtu për t'ju përgjigjur të gjitha pyetjeve për një shqetësim shumë të madhë. Sepse ju
apo ata mbi ju, apo ata nën ju, kanë urdhëruar të ushtrohet dhunë, dhe dhunë e pa precedent brënda ambienteve universitare. Duke shkelur kushtetutën, duke shkelur ligjen. Tani ju lutem, ju bëra ca pyetje. Nëse keni dëgjuar për dëgjuar mua, do të dëgjoni mua. Ose nëse do të flisni ju. Juve kishit pyetje. Juve s'pas keni ardhur për të folur për përpyetje. Atë ju ka lloj fjalën që të flisni. Tash vetëm më thuaj një nen, kaq, numrin e nenit, kaq desha, desha këto komente. Dhe ja u sqarova në të gjitha format. Tani ju lutem. Neni 80 i kushtetutës parashikon që ministrat duhet paraqiten në për të dhënë përgjigje atyre interesit të komisioneve. Dhe i ka dhënë një kohë 3 javë. Pra, duhet që brenda 3 javëve. Kush jau ka thënë këto? S'ma ka thënë askush, e kam lexuar në kushtetut. Keni gabim. Kur e ministri, po ju ju referuat në 80, tani po ju lexoj çfarë thotë në 80. Atëherë ju lutem. Ju lutem, nuk jeni këtu. Jo, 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 Tani jeni të flas tani. Juve nuk jeni këtu për të na lexuar neve kushtetutën. Po jeni të flas zotin ministër, kemi thirrur për ta dëgjuar jeni zotin ministër. Dua të them. Kurë ministri dhe çdo antar tjetër i Këshillit të Ministrave është i detyruar të përgjigjet interpelancave dhe pyetjeve të deputetëve brenda 3 javëve. Këtë kërkon neni 8 vjet. Pra ju pyeta për cilin nen më keni thirrur. Ky nuk vlen, se nuk jam në interpelancë këtu. Jo pra. Atëherë tërhiqni të gjitha për nenin 80. Në qoftë se po ç'është kjo detyrim? Po po po. Kush tetuar? Po ç'është kjo? Kush është kjo? Ju ta llogaritë po lutem, lutem tani. Jepni llogari për ushtrimin e dhunës. Sa të përgjigjuar ti situatë e këtij, ti përgjigjet ti ministër, po i përgjigjet kërkesat që keni bërë me ka drejtë të kërkon llogari deputetëve. Askush, a zoti ministër, me ministri duhet ti të përgjigjet. Ti përgjigjese, po e kuptoni që po bën gaf pa filluar akoma. Po mbas procedurës, ne jemi të mbështetet me Ju referova neni 80, por nuk jeni këtu për të na treguar neve kushtetutën. Para se të bëjmë jo. Kushtetuta është e imës së jotjas. Ju jeni për ta zbatuar. Jeni për ta zbatuar. Edhe ju. Atëherë neni 80.3, nëse do t'i referoni, e ka shumë të qartë. Kushtetuta është e barabartë apo jo? E ka shumë të qartë, atëherë zbatoni kushtetutën, zbatoni dhe rregulloreni dhe përgjigjuni pyetjeve. I kemi marrë, i kemi parë të gjitha hapësirat ligjore që neve na japin. Që juve të vinit mos shpërfillni qytetarët. Neve jemi këtu. Po. Kushtetuta. Neni 80 i kushtetutës. Më jep 3 javë kohë për të ardhur në komision. Jo, pra keni gabim. 3 javë. Po e thotë shuar, lexoj. Do 3 javë ministri tani, ti ke gabim me 3 javë. Kjo është doni 3 javë. Zoti ministër, meqense, më falni. Pse keni ardhur? Zoti ministër, doni 3 javë. Meqense para dhoma përsëri nuk ju ka referuar nenin që duhet, ju lutem. Shifni nenin 80.3 e kushtetutës, drejtusit e institucioneve shtetërore, me kërkesë të komisioneve parlamentare, japin shpjegime dhe informojnë për çështje të ndryshme të veprimtarisë së tyre përsa e lejon ligje. Pra, nuk e as afat, kam afat juve 3 javë për të përgjigjur. Është për interpelanca. Tani ju lutem mos na humni kohë. Sepse jeni referuar në shkresën tuaj në shkeljet kushtetutës, prandaj ju doja të them këtë. Kushtetuta më jep 3 javë kohë, jo 3 minuta. Ju lutem përgjigjuni, po ja u kërkoj me shumë edukati, lutem përgjigjuni pyetjeve për të cilat duhet ju bëra një sër pyetje. Sa i përket thelbit të çështjes tuaj. E para duhet të them që pyetja juaj e ndërruar zonjë, edhe e formuluar këtu, edhe në shkresë, në fakt është përgjigje. Sepse ju referoheni në shkresën tuaj një të ashtu quajtur dhunë të ushtruar nga forcat e rendit kundër studentëve. Pra ju keni arritur një përfundim dhe besoj që nuk kërkoni një shpjegim të madh për meje. Megjithatë unë duhet t'ju them për të rënë shkurt, strukturat e policisë së shtetit nuk kanë ushtruar asnjë lloj dhune ndaj studentëve protestues në protestat e zhvilluara në fundin e vitit 2018. Po, unë do t'ja u demonstroj tani. Kemi një video projektor. Lidia, lutem, vini videon, ju lutem. A nuk keni thirrur që të mbillni për diçka apo të dëgjoni diçka prej meje? Po, jo, në ndërkohë po e ilustrojmë që edhe juve ta keni qartë, domethënë. Pra, ja, po e ilustrojmë. Ju them edhe herë, nuk ka pasur asnjë lloj dhune të strukturave të policisë shtetit ndaj studentëve protestues. Përkundrazi, Dalë kanë pa, gjithë qytetarët janë të dalë. Unë thashë të kella i me bëllë. Ju lutem, O, ta dëgjojmë, s'ka gjë. Zoja kryetare,
Ju lutem, nderuar zonja kryetare. Ju lutem. Do t'ja ilustrojnë që ta ke kanë të përballë. Më fal një minutë. Ministri, për të referuar, s'ka gjë. E nderuar zonjë, po ju flas, po ju drejtohem si zonjë. Ka marrë si ministri i brendshëm. Dhe këtu nuk ka asnjë mundësi askush të përdori gjuhën e gabuar ndaj meje. Zoja që fali atje. Sa për gjuhë, sa për gjuhë, ju lutem. Mesazhi juaj i fundit. Të përdori askush. Po, më falni. Më falni. E para. O Florida, ju lutem. Procedur, a do ta lëm ministrin të flas? E kemi thirrur në dëgjes, do t'ju bëja thirrje të lëm ministrin të flas. Të shprehet ministri, kemi bër kërkesën. Po me edukat, me shumë edukat, po shprehet ministri, mos e ndërprit fjalën, të lutem doja kërpaçi. Mos ja ndërprit fjalën, të lëm ministrin të flas. Ministri ja del vetë tash ti. Kam ardhur me bile që jam në komision parlamentar. Po të më lësh, do t'ja them, po. Po, pikërisht, po. Dekord, ju lutem, pa kultur, ju lutem. Kam ardhur me bilin që jam para komisionit arsimit. Ju lutem, këtu nuk mund të kërcënoni asnjë deputet. As të përdorni një fjalor të papërshtatshëm. Sigurisht jo. Sigurisht. Ashtu sikur se edhe mbrëm, unë mendova që të paktën duhet distancoheshit për mesazhin e mbrëmshëm se ishte një gjuhë që unë si prind, realisht si prind, e quaj të papërshtatshme, ëh, të pretendoni për gjuhë të kulturuar. Tani ju lutem, o të ndiqim një standard. Po. Një standard? Ju lutem, sepse do na e quani monstra edhe studentët, kështu që hajde ruajmë një standard. Parasysh, mos kërcënoni, kryeni detyrimet kushtetuese. Ju lutem. Ju edhe për shkak të profesionit. Ju lutem, të flasim dhe në ndërkohë po ja u listoj. Jo, vazhdoni ju përgjigjen, ju lutem. Edhe një herë. Lutem shifeni në ndërkohë, ja ku i keni policët. Zoti ministër. Nuk e shoh, s'ka marrë për parë fill këtu. Zoti kryetar për procedurë. Kjo nuk është fill, është dhuna. Është dhuna. Zoti kryetar për procedurë kam drejt të. Ka patur dhunë, ja bashkohet zoti kryetar. Jo, ministri, jo, për procedurën minutë. Nëse ju ndërmjet ministri, do kemi mundësi të dëgjojmë. Ka vetëm një fjali. Dhe për juve, ja ku ja shifeni ku janë policët. Brenda. Kam ardhur të përgjigjem pyetjeve, jo të shoh fill. Shifeni, zoti ministër. Nuk bëj komentatorin e videove. Jo, janë policët tuaj. Nuk i shoh fare. Në deklaratën e parë që keni bërë si ministër, keni thënë, unë mbaj përgjegjësi për çdo policë. Patjetër. Çdo veprim i tyre është i imi. Ja ku e keni? Atëherë ju jeni përgjegjësi. Kam ardhur të jap përgjigje. Jo të komentoj video. Po. Më bëni pyetje, do ju përgjigjem. Çdo pyetje i përgjigjem, nuk i shmangem, t'jeni sigurt. Vetëm duhet tik sepse. Ja tash pra. Edhe ju lutem mos. Po ditën e treguat mbrëm, tani na thoni tani. Ju lutem. Flas, lëre të flas. Kush e dha urdhrin që të rrethohen universitetet? Kush e dha urdhrin që të ndërhyjë futet brenda universiteteve? Kush e dha urdhrin për dhunën ndaj studentëve? Kto pyetje përgjigjuni? Atëherë përgjigjja ime është kjo. Duke filluar nga data 5 dhjetor. Forcët e policisë shtetit janë angazhuar në një operacion të gjerë për sigurimin e mbarvajtjes së protestave të studentëve, të cilat kanë, siç e dini, kanë filluar me datën 5 dhjetor. Gjatë kësaj periudhe, policia e shtetit ka kryer një volum jashtëzakonisht të madh pune për mbarvajtjen e këtyre protestave, të cilat besoj që Shiveni ju. Ai është volumi i punës. Shiveni ju. Shikoj volumin e kryetare. O kryetare. O kryetare. O kryetare. Po mi si figurë e aty me çfarë do bëni ti juve? Volumi i punës. Po kryetare, do gjej ministrin që i filmi. Nëse do të vetëm po ilustrojmë. Po ne filmin kishim bërë bash. Vetëm po ilustrojmë. Ne filmin kishim bërë bash. Kemi ilustruar. Kishim futur bash, kishim rrugur bash. Po ne dhe juve, ministri dhe gjithëve. Ja ku i keni pamje. Tani zoti ministër. Shihni vajza studente si punonin. Kush e dha urdhrin? Kush e dha urdhrin për që kush e dha urdhrin që policia e shtetit të futej brenda ambienteve universitare? Po thirrni atje, jemi komision tjetër. Po çfarë bëni sot? Dhe jo në qoftë se ta jeli kodoni. Jemi në vetë gjithë kush do të shohë. Po mirë, nëse do të dëgjoni, dëgjoni. Them, nuk ka pasur asnjë urdhër për të ushtruar dhunë ndaj studentëve që kanë marrë pjesë në protestat e zhvilluar gjatë muajit dhjetor. Policia e shtetit ka patur urdhër të sigurojë mbarvajtjen e tyre, të angazhojë të gjithë kapacitetet
të punojë jashtë orarit dhe në shërbim të këtij qëllimi dhe kësaj detyre janë realizuar një sasi e jashtëzakonshme shërbimesh. Po ju them që janë angazhuar rreth 5634 punonjës policie në të gjithë vendin, të cilët janë dedikuar mbarvajtjes së këtyre protestave. Pra 5634 punonjës policie kanë shërbyer që protestat të shkojnë mirë dhe protestat kanë shkuar shumë mirë. Ky është konkluzioni i Ministrisë së Brendshme, sepse kemi patur pothuajse zero incidente gjatë menaxhimit. Zero incidente. Pothuajse, thash, pothuajse zero incidente, nuk thash zero. Thash pothuajse zero. Nëse konsideroni faktin që kanë qenë protesta të mëdha me shtrirje në të gjithë vendin, jo vetëm në Tiranë, dhe në të cilat është angazhuar një kontingjent i madh i forcave të policisë. Janë realizuar rreth 26.000 orë shërbimi dhe është prodhuar një kosto e lartë e pa parashikuar për buxhetin e policisë shtetit për rreth 11 milion lekë të reja. Do të them që thashë që kanë qenë pothuajse pa incidente, sigurisht ka patur dhe incidente, të vogla, të shkputura, të izoluara dhe të në mendimin tonë edhe të nxitura, të cilat janë menaxhuar po ashtu me kujdes dhe me përgjithshmëri maksimale. Kryesisht, incidentet kanë qenë lidhur me tentativat e individëve të caktuar për të marrë peng protestat dhe kryesisht ato kanë qenë të përqendruar në ditët e para të janarit, kur janë bërë tentativa për t'i vënë dryrin, për të kyçur universitetet, për të vënë zinxhir. Dhe madje edhe në momentin që në një fakultet mësimi u spostua për shkak të bllokimit të universitetit, u spostua në një gjimnaz të Tiranës, edhe aty është tentuar që të bllokohen dyert, pra të pengohet e drejta e studentëve për të marrë pjesë në mësim. Fatkeqësisht është konstatuar që personat që kanë krijuar këto incidente janë të izoluar dhe kryesisht janë të njëjtë persona. Pra, fakti që policia ka konstatuar që të njëjtët emra kanë vënë gosht një universitet parë, derës dytë, edhe gjimnazit tretë, tregon që incidentet janë të provokuara nga provokatorët të cilët kanë patur qëllim të instrumentalizojnë dhe të dëmtojnë protestën e studentëve. Megjithatë, policia e shtetit ka reaguar me pjekurinë e duhur dhe ka marrë masat e parashikuar nga ligji. Sigur, ka patur dhe një rast të vetëm, kur policia e shtetit ka ndërhyrë në një fakultet, në fakultetin ekonomik Tiranës, në funksion të në përgjigje të një kërkese të ardhur nga autoritetet e universitetit për të penguar një dhunë që po kryej atje. Dhe jo policia e shtetit ka ushtruar dhunë, po policia e shtetit ka ndërhyrë për të parandaluar dhunë. A keni policët tuaj? A janë apo policët tuaj? Nuk komentoj videot. Jo, ju do komentoni se çfarë bën policët. Jo video. Jo video. Ja ku i keni, ja shifa. Flasim shumë. Janë? A janë policët ato të dera që postin? A janë brënda universiteteve, se për këto jemi këtu? A mund të dialogojmë? Kam respekt, sepse e kam bërë pedagogun dhe vetë për shumë kohë. Po ju lutem jeni këtu për të thënë që kush është përgjegjësi për ato. Dhe ne bëjmë këtë diskutim se nuk do të thash, e kam të qartë që nuk komentoj video. Sa do të bukur atin ato, apo sa të shëmtur atin ato. Duhet të diskutoj me juve. Më bëni pyet, unë po ju them që forcat e policisë kanë ndërhyrë në fakultetin ekonomik në përgjigje të një kërkese për të mbështetur policinë private të fakultetit, e cila polironte hyrjen e fakultetit nga bllokimi dhe gjatë këtij momenti policia dhe forcat e policisë private dhe policia e shtetit është vënë përballë dhunës. Ka patur dhunë nga persona të caktuar të cilët kanë atakuar policinë dhe jo kundërta. Policia e shtetit nuk ka atakuar askënd. Dhe deri sot ne nuk kemi asnjë kallëzim nga askush i cili të ketë referuar në polici apo në prokurori, qoftë edhe një rast të vetëm për ushtrim dhune nga policia ndaj studentëve. Unë nuk di paktën që të kemi qoftë edhe një referencë. Jo, video. Zoti ministri po thoni që juve po thoni që policia nuk ka hyrë brenda universiteteve. Policia, ju po thoni që policia në mjediset universitare. Policia, juve po thoni ka hyrë. Që nuk ka shkelje të ligjit
Nuk ka shkelje, ju po thoni që nuk ka shkelje të ligjit, nuk ka përgjegjës. Nuk thash këtë. Po këto, këto janë pyetjet. Pra, ka përgjegjës? Një rast të vetëm, policia shtetit, në përgjigje të një kërkese me shkrim, të ardhur nga drejtues të universitetit. Ku shkresa? Ku e keni shkresën? Me ju do flas kur të mbaron universiteti. Jo, jo, dakord, jo, kjo është shumë, kjo është tepër. Mos të bëni. Kjo është tepër. Ju është tepër. Jeni cinizmi tonë. Kjo është tepër. Nuk është potente. Ne kryeministri tonë mund ta përdorë të reflektojë. Atë cinizmi tonë. Është problemi. Jeni qytetarë. Atë cinizmi që ai ka dorë. Ju zoti ministri, policët tuaj me urdhrin tuaj ja kanë thënë studentëve i meritoni një nga një dhe ashtu siç ata studentë kanë reaguar do t'ju heqin juve zvarr nga zyra juaj dhe këtë da keni sigur. Dhe këtu po flisni me një deputet. Me arsimin tim nuk keni punë ju. Ju duhet i përgjigjeni këtij ligji. Është detyra juaj dhe ju mbani përgjegjësi ligjore se përfundoni në burg nesër. Rregulli është për ju këtu, nuk është për ne. Ju të rreq vërejtjen, ju të rreq përgjigjen aty, por ju përgjigje për herë. Ju të rreq vërejtjen për të disa të njerëz. Nuk intimidoni dot njeriu. Nuk intimidoni dot njeriu, jo. Do të shohim edhe backgroundin tuaj, çfarë e keni, si e keni, ku ti përgjigjeni. Po themi një përgjigje për këtë. Zoti ministër, dhe më vjen çudi që edhe kolegët tu nuk reagojnë ndaj komenteve tuaja krejt jo etike dhe të papërshtatshme. Jeni përgjigje këtu, ligji këtu. Nuk ju vjen çudi, jo? Ju vjeni, dakord, nuk distancoheni. Nuk distancoheni që një ministër ju nuk distancoheni që një ministër fyen një kolege tuaj? Ora, juve bëni komente? Jo, mos e ndërrisni fjalën. Albana, të lutem, të lutem. Jo, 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 të lutem, më falni një sekondë. Albana, të lutem, zonja kryetare. Ju lutem, ju dëgjoj vërejtjen për të disatën herë. Zonja kryetare, ju lutem, kini kujdes, tregoni etik nga mënyra se si juve i drejtoheni gjithë secilit prej deputetëve. Janë përfaqësues të sovranit, të gjithë. Zonja kryetare, do të përgjigjeni edhe zonjës Mehmeti. Çdo pyetje që ka zonja Mehmeti, do t'i përgjigjeni çdo pyetje sepse për këtë punë jeni këtu. Juve nuk mundet. Nuk mundet, nuk mundet edhe një herë. Nuk mundet të shkeni etikën në këtë sallë. Mund ta bëni jashtë. Bëjeni në institucionin tuaj, bëjeni te godina përballë, jo këtu. Sepse jemi të gjithë përfaqësues të sovranit dhe përfaqësojmë interesat të studentëve, meqense janë studente. Dhe di më mirë se kush do tjetër ato dhunë që ka ndodhur aty dhe që juve e keni përballë dhe po e shifni. Zonja kryetare për të raportuar kush e dha urdhrin që u shkel ligji dhe policët dhunuan studentët. Jepini përgjigje sa. Kush ka përgjigjur? Mund ta lutem jo, jepni përgjigje. Rregulli nuk është. E keni nisur që mbrëm. Juve nuk mund të fyeni këdo që ju vjen juve në përmend. Zonja kryetare, keni fyer me një fjalor krejt jo etik për një katolik dhe për një prind. Unë nuk lejoj. Është krejt jo etik. Për dikë që është prind, dhe dikon që pretendon që është katolik. Zonja kryetare, zonja kryetare për procedurë. Është jo etike që të juve ti drejtoheni një deputete e. Zonja, jo, zonja kryetare. Nuk mundet, çdo qofshi juve. Zonja kryetare. Zonja, jo të lutem, fjalën për procedurë. Zoti ministër, ndryshe nga ju, un kam marr 2 mandate si e votuar nga qytetarët, ju keni marr vetëm urdhra të një njeriu të çmendur që qeverisë këtë vend që po ju marr gjithë përmbrapa. Përpara se ti drejtoheni deputetëve, mbani mend mirë se këtu nuk na keni sjell ju dhe nuk ju përgjigjemi ne ju çfarë përfaqësojmë apo çfarë background i keni, po ju ne. Ndaj flisni me përgjegjësinë tuaj për atë sjellje atje, se është një turp i madh që policia e shtetit dhunon, ofendon, diskriminon fëmijët e shqiptarëve, se me sa duket ju s'keni fëmijë, se po t'kishit realisht do përdorni tjetër gjuhë sot. Komentet, nuk flisni ju pa mbaruar unë. Komentet për deputetët, matuni mirë para se t'i bëni se mbani përgjegjësi të tjera. Jo, të lutem tani, a ka mundësi, sepse është e turshme kjo që ndodhë sot, që një zgjatim i qeverisë vjen këtu dhe tenton të kërcënoj dhe të ofendoj hapur deputete të reja për fajsuset të rive, dhe kur guxon dhe këtë kërcënim dhe ofendim e bën ndaj nesh, imaginoni
se çfarë bëjnë këta ministra ndaj qytetarëve të thjeshtë dhe ndaj atyre studentëve. Tani jam shumë e qartë se kush e ka urdhëruar dhunën ndaj atyre studentëve. Besoj dhe studentët janë shumë të qartë se kush ka urdhëruar që të dhunohen ata studentë, sepse këtu sot po na dhunojnë ne nëpërmjet kërcënimeve dhe nëpërmjet fjalëve të tyre të pafre, sepse kshu janë urdhëruar nga kryeministri, kjo është logjike, por duhet të tërhiqen nga kjo gjë, sepse nuk trëmbemi, jo ne, po nuk trëmben as studentët të cilët janë treguar dhe kanë vazhduar përveç dhunës, përveç presionit, përveç kërcënimeve të pafundme, shëmbulltyre kësaj qeverie, kanë vazhduar protestën e tyre. Kjo që po ndodh sot, të lutem shumë, kjo që po ndodh sot është një shfaqje e turpshme e qeveristuaj dhe këto ofendime që bëhen ndaj një të reje nuk bëhen ndaj ne, nuk bëhen ndaj nesh personalisht, po këto ofendime që bëhen sot i drejtohen të gjithë studentëve, të gjithë të rive që ne përfaqësojmë. Ofendimi që bëhet ndaj nesh dhe kërcënimet që bëhen ndaj nesh sot përfaqësojnë kërcënimet, ofendimet që bëhen ndaj të gjithë të rinjve dhe studentëve, turp t'ju vi ju që e pranoni, kolegët e mazhorencës, turp t'ju vi ju që nuk keni asnjë reagim ndaj dhunës së studentëve dhe që pranoni ofendimet dhe kërcënimet ndaj kolegëve tuaj. Për procedurë, zonja kryetare, a ka mundësi zonja kryetare që ta fusim në hullin e dëgjesës normale këtë sans, për arsye se, që në fillim, të lutem, mos më ndërhyr, pikërisht kjo është, prandaj, pikërisht në rryrja në fjalë, sjell Alin në zhvillimin e sansës. Të lutem të gjesa të zhvillohet normalisht. Ta respektojmë. Lutem. Ai duhet të respektojë kolegën deputetët, pastaj Adelina. Jo, jam në fjalën time. Jo. Paru. Jo. Çe du, mos më ndërpret, lutem. Kam respekt, mos më ndërpret. Nuk e ke fjalën. Të tjerët kemi të drejtë ta dëgjojmë. Zonja kryetare, në kemi një si komisioni. Po, e di. Në moment tjetër. Sigurisht. A ju bën përshtypje ju që ministri fyen deputetët? Jo. Të fyen dhe vajzat tuaja, do ju bën të përshtypje, apo jo? Dakord. Në qovë se ministri ruan etikën, nëse ministri ruan etikën, nuk do pranoj unë këty asnjë shkelje etike ndaj parlamentit, nuk do pranoj unë... Fiksojeni, nuk do pranoj asnjë shkelje etike nga kushdo qoftë. Ky është një komision që duhet nderuar. Janë njerëz që duhet nderuar dhe respektuar. Nuk do lejoj kurrë kushdo qoftë që të vi këtu dhe të fyej. Të tregoj mungesë respekti, mungesë etike, kushdo qoftë. Ndaj ju lutem. Wow. E të mërë, profesor.